ka pas me ezauruar disa nga prioritetet që kanë qenë vitet e kaluara. E konkretisht do të prek ndryshimin publik të realizuar në shumë fshatra, shumë qendra fshatrore vendit. Kryesisht për Shkodrën edhe Rajonin e Madh. Dhe për ta, një falënderim të veçantë për kryetarin e bashkisë, për vullnetin dhe përkushtimin që ka për punën e saj. Mirë po, ajo që vihet re dhe që unë shoh si problem pak, te lista e prioriteteve për fshatrat e Njësisë Gjegjan, janë katër fshatra për cilat nuk ka asnjë punë. Ata nuk kanë nevojë për asnjë punë, sipas asaj që ka hartu projekti. Dhe një masë Goza, Mesuli dhe Kajvare. Minimalisht, në një vend duhet, po? Jo, nuk është asnjë prioritet. Nuk është problem. Ah. Asnjë gjë sikur mos të jetë, rruga është gjithmonë kryefjala e këtyre problematikave. Janë masë 50% që e bujnë infrastrukturën dhe minimalisht për rrugë të kishin pas nevojë shumë fshatra. E është më këta që s'janë përmend fare, ka pesë fshatra. Mund të jetë edhe një gabim përderisa e edhe mund të ketë një mungesë faqe, ëh? Por këtu nuk janë. Këtu nuk janë. Dhe në rast se janë harruar, të shikojmë në nivelin përderisa po që është në nivelin mund të jetë harruar në faqe. Por në rast se janë lënë kështu, nuk është vërtet sepse kërkesa gjatë gjithë vitit në rrysht ka pasur, edhe nuk ishin kur. Edhe pa të dëshiron prioritetet e vitit kaluar, jo që vetëm e Të gjitha mund të realizohen. Nuk e di sa bashkëpunim ka pasur me kryetarët e fshatrave për këtë punë. Se vërtet bashkia ka bërë një dëgjesë publike, mirë po për arsye personale mund të jo çdo kush ka pas mundësi me shku atje. Dhe më pëlqen kështu, paktën janë katër pika, ndoshta që i marrin dikush që futen në këtë listë për Sugjerimet, sugjerimet, prandaj, prandaj ato, dhe kush është harru, se faktikisht nga këtë dëgjesë publike, edhe ne si ata këshilli është për të për të shikuar atë, ose dëgjesa publike elektronike. Po si sa për të shkuar mos ke pas jo. Por ne vërtena, ne mushtojmë sot, Tash kam edhe unë sot këshilli se s'kam qenë dëgjesë publike, por edhe unë sot e kam një punë. Edhe unë sot e kam. Kush është dikush që mund t'i marrë shërbimin? Pa tjetër, qytetari, qytetari, shiko. Shëna të. Atëherë, konkretisht për fshatin Shkull, sepse pa tjetër punë prioritete kanë gjitha fshatrat, por për fshatin Shkull, meqenëse jam edhe aty dhe po i cek aty, duke qenë se jam. Po. Bëhet fjalë, dy pika janë për rrugë. Bëhet fjalë për rehabilitimin e rrugës lagjes Kraj Katuni. Bëhet fjalë për hapjen rruge në lagjen Tejfan dhe Like. Gjysma është hapur, gjysma ka nevojë për hapje. Ka pas kërkesa të vazhdueshme. Për hapje apo për pastrim? Hapje dhe pastrim. Hapje në pjesë segmentit dhe hapje për ta zgjedhur për ta shumë më tej. Pra pika 2 hapje rruge, auto. Dy pika tjera kanë të bëjnë me Tejfan, ku ishte tjetër? Lagjes Tejfan dhe Like. Like. Dy pika tjera kanë të bëjnë me varrezat. Pika 3 është ka qenë prioritet edhe në vitet më parshme dhe është jo thjesht prioritet edhe që duhet pa, që është e nevojshme, por është emergjencë. Në varrezat e fshatit Shkoz janë disa pemë, shqapa, janë shumë të mëdha, sa që rrezikojnë të bëjnë dame kolosale aty, dame milionëshe, nëse ato bien, sepse të hapa, të kalme janë. Dhe nuk ka se mund ta heqë një punonjës me një këtë specialist me një motor, por kërkohet makineri. Ajo është emergjencë. Po përveç varrezave, e që shkon munda, dëmton nga ana tjetër edhe kishën. Dhe është në komplet nga ajo kishë dhe janë krijojnë dëm, janë të rrezikshme këto çapa. Dhe e katërta, që lidhet po prapë te varrezat, është rrethimi i varrezave. Varrezat meritojnë dhe duhet të kenë një rrethim ditë, se nuk është e hijshme që paktën edhe nga ana estetike, jo vetëm se aty mund futen kafshë ndryshme, por edhe nga ana estetike. Të rinj njerëzor. Këto katër pika kërkoj që futen te lista prioriteteve për shkollën. Po, tjetër kush? Ata fshatra të tjerë? Fshatra të tjerë kërkoj që të kontaktojnë me kryetarët e fshatrave. Merret merret parasysh prapë kjo ky përpilim. Atëherë unë kam menduar kam një shtesë të prioritetet, kena varrezat e përgjysë, Po shumë zona o një varrezat e përgjysë janë për tu smogu. Ka sa ditë të janë. Aty janë 4-5 katune. Është Kartalla, është Portula, është Nikola, është Portula, është Lomsiqa. Dhe janë për zgjerim. Të prioritetit, po thënë, të shkruaj. Tjetër, E hedhim votim? Po. Ja, të disa janë me vend, i përësisht të investimit në programet e letër të lejerit, por këto që këto janë në parësi për investim, nëse kush është. Pa tjetër, po. E? Prioritet, po. Vetë janë prioritet. Janë prioritet, po. Po. Një qezë në qezë e flatë gjellë, për shembull, ai s'ka pse mo thotë si për shembull prej pari, se është e madhe e re, në rregull, ose larg. A është bërë para me këtë se pjesë, dikush se përsa të qezë në qezë gjellë, është këtë në rregull. Ka u ujë, të morë e re, shumë mirë. Një qezë, një qezë ka për për shembull të rastësisht. Kurse për sa i përket urave, kujtoj bashkisë Me që shoh ka bërë masa sepse ka të fillu duar të nasa se ka bërë në një të zyrave. Ato po të sot sot në përgjithësi varet e gjejë. Dhe ka dëme gjegjën me masa e ma poshtë. Disa ure janë prishë, po shoj se gati gati mos të kalu një ure. Por, me që kam pasë, kam pa të ardhë. Ta pas materialin aty. Edhe inshallah po bahen ato, ti përësi, se është shumë problem, se të vënë njerëz ato ura. Në që s'ka marrë pjesë të Komisionit Ekonomikës sot, kush ka marrë pjesë aty? Kam qenë të thotë si përparësi i investim aty te te rruga ka të dëm ku vjen poshtë, është një rrugë me dyshesë shumë të madhe, ku gjejnë makina gjithë ditë edhe në si për shpjeve të fshatarëve tonë aty. Është problem shumë e disa herë kanë sigur. Aty ka nevojë për ulje të asaj dyshese. Me mjete, po për zbutje. Edhe kam qenë ta thosin me përparësi, kryetar, për investim. Po për të herë edhe të kalu, asi mos të tona, problema shumë e pjesë fundore të becarë që të po, një pjesë shumë e madhe. S'ka më të masa të të se ka. Pa për të që vetëm, që pas vetëm, aty ka nevojë për e shumë sa aty në ata pikë madhe të euro, e zbu, se kena do janë bashkë, do janë katër. Aty ku jetojnë kena vend për dhe. E zbu dhe shpia jo. Na më ndërë shumë. Kryetar, po do të na shkruaj çfarë dhe. A kena të parë. I bëj skel vogël, do të ta. Që kujtor, Mili, se se ka marrë vëllau. Prito, prito. Së marrë, Ju marrë s'kam pos. Kemi marrë investime vogël për Si bisedë, se Kemi marrë investime vogël për kur. Se ti isha për veti, a o dhe veta. Ti për vete do të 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 për qëtesh. Si ta marrë fjalën për për ne apo për veti? Për vete. A për ne për mos. Qiri. Me thënë drejtën, me thënë drejtën, ne si këshilltar diskutojmë gjithmonë viti dhe gjërat më komunitare nuk i marrim për bazë se të ne kalojmë kanjeti. Ne kemi sot rami shumë popullsisë nga zonat tona, kudo, në gjithë fshat në Republikës. E dini edhe vetë ju. Fuqia punëtore ka ra, e ka ngel, ka ngel do të thënë mosha 3 si të nishare, aty edhe kush i ban do punimi nuk ka. Janë sa punojës që bëjnë se do punë do t'i bajnë. Do t'i bajnë. Janë shumë jazë jashtë që për shembull duhen basi zbajnë. Çdo vit do t'i bëjnë pas herë bëjnë. Atë një herë duhet të nuk duhet për çdo vit. Po bën një herë në beton, atë do të thënë nuk duhet. A bën punë mirë këtë radhë se në thënë kanal furnizime situacione, tani në punë, e kena të mirë, sinqerisht. Unë për të dhe vitit nuk kena pa pikë ujë në dovatora, këtë verë kena pas ujë. Duhet me thënë këta. Qa është e mira të mira. Si në vërë pra? Ja për herë tash. Okej. Ty Andrea, ti. Që lista për të të qenë, për shembull, sa të është prosi që unë do sa më mirë, do të përgjithë sa. Por tema që rruga janë me të të reja, të moja mund të sipër. E di të bëhet pjesë që bën turizëm. Ne po të prioritetet e para të djalit, inshallah. A është prioritet? Jo, e sa shtuar, Sa, okej, shënaj. Po sa ishte në lexoj. Me dalë të maja mur, si Si e si pra? maja mur. Maja e? Po më dalë mur, po. Mur. Po. Edhe ja rruga që ju të qeni, që vjen te asfalti, që është hapur para 7 dish. Ajo është ma ma prioritet. Po, jo të dyja pjesët e po të edhe e djali derisa ku mund të përkurazohet, a është në të apo rrugë. Pas një apo rrugë shkojnë do të janë. Me sa diku njerëz qysh prej, qysh prej gjithë po do të punë çfarë gjëra. Të apo rrugë. Një ashtu deri si nuk jam atë në rrugë. Edhe rruga që kërkon inteligjenit. Sa ka u për një deri më dai, po ne më hap të vetë më pasu di, ku ka qenë apo, ne? Dalje, të pastruar u hap. U hap edhe. E hapën e hapën, një herë po të shkojnë me më pasu pasu Vetëm pasu. mu këto. Normal, nuk ka pjesë të mina, me gjëra që kanë një reperkusion. Dy, prapa ura këmbësore kanë nevojë në qendër, një që është edhe zë. Edhe ky projektimi kësaj rrugë që thotë këtu, rruga Kasemeteja, që nuk duhet kalon në të majta, por duhet me kalu sa më afër, se më e marrë më rrugë. Ne e pjesë e kësaj. Kalojnë Po. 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 Ha? Do ka të më thjesht. Po, po prioritete, po viti, viti shmiri shumë. Vetëm me të prit ndaj projekt huj se Qëllimi është mi fut te buxheti, se po Problemi është- mirë. Problemi është se kam edhe këtë rrugën e kësaj që ta të çojë deleve, ne na kanë të projektet. Të mira është, nuk e pjesë. Po vogël rrugë për zonën që do zonën. Është gjë mirë. Kush Po po, është gjë mirë, ku më marr më po, ishte kush pjesa e re. Ai po, ishte burrë. Okej. Po, po. Probleme sa të mundesh, sa të veproj se e ka lënë. Ju dini pse ju jeni për një pushtet. Komisija Administrative Zhave të Bashkë shërimin e qarkut. Pasi ato nga erozionet dhe shirat në shkak të ditatisë, por një problem parësor që shoh domosdoshmërisht mendoj sa më shpejt është ana e asfaltit bankinat janë kufri komplet, nga që shirat e kanë zhvesh dhe asfalti po shkon lart. Do të thënë një ndër problemet kryesore është shkelja. Pastaj janë edhe shtetin e shakut e rrugën normal që do kryhet erozionin për shkakun. Për tjera, shpresoj uroj që të të bëhen, që shoh këto tek pika. Një problem tjetër që e shoh, dhe nuk jo se sa trajtu, e kam trajtu, është fasada e shkollës. Sa bacinami, cilat kanë rënë, janë bërë për ditë, akoma s'është ndërhyrë, nuk e shoh punë shkruajtur si prioritet, edhe ajo një problem emergjent për faktin se rrezikon jetën e fëmijëve. Shija të shtojnë, dimër, ngrica të në kohë, ato kanë marrë prap më shumë, në pushim gjatë, edhe vazhdimësi fëmijë, nxënësit janë jashtë, rrezikon edhe jetën. Kjo është një prioritete që duhet shkruhet, që s'ka shkruar fare, edhe pse e kanë sjellë disa raste procent, edhe të merret masa e shumë, se njerëzit më keq e bëjnë. Pastaj zgjidhje, e ka vetëm ato janë drejta ata që po janë në një këshill apo tjetër, por nuk ndoshta është një lapsus zyra urbanistik, sepse e gjithë ma konfirmoj se kur ju fshatra, ne i kena fut ato drejte. Pra, nëse se këtu rrugët, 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 e krijon aja shkozave, pra, nuk janë. Pra të thonë që nuk janë një këtë, duhet me i thonë të dhe Moment. dhe atë aty, ma ato nuk i fle. Pra të thonë që se nuk ka, nuk kishte mundësi specializare. Pra të thonë që janë ato për për këta. Nuk i shoh, por i hedhe. Ne i hedhe. Ndoshta i ka kalu, nuk di të që janë ka kalu. Një patazhe ndoshta gjithë apo urbanistika. Kështu që nuk e kanë asnjë sepse prioriteti janë marrë sipas kërkesave. Edhe aty ku ne i kam mundu për të dhënë prioritetet, nuk është thjesht vetëm këta, sepse po të thamë që ne nuk i realizojmë dot tona. Në buxhet tjetër, por për tjetër ne do ta vijë që tjetër si prioritete. Si nesër. Nëse dikush kërkon për një zonë, aty do më interesu, ne jemi gati, thojmë e kena sigurim. Për mu janë prioritet çdo lloj investimi në bashkinë. Këtë herë, financiar, kam fut, në fund kam fut pallatin e kulturës, jashtë në sallën e leksioneve, që ne ta bëjmë, e kena marrë angazhim edhe në edhe këshilli, që ne të bëjmë një sallë e leksioneve, por ajo do një investim njerëz, aty ma në zonën me të aty, e kam fut si prioritet që ne ta bëjmë me qarkun. Edhe qarku ma ka miratuar dhe e ka të gjitha komisionet që me bë sallën e leksioneve, me bë kushte të mira, ne do të bëjmë masa për të bërë rrënimin e mbrendshëm me bazë materiale, tavolina dhe me këtë pjesën e fëmisë. Edhe të jetë bukur, edhe hymja, se aty ne presim këtë dosë. Sa si dhe kupta, ndoshta këtë sallë e këshillit varet, ndoshta edhe një gjë civile, pra që do që gjëja civile të bashkëtarë. Ne për jam të është që ndërmuar. Pra të thoshi, atë e kam fut edhe na miratu të qarku, të bëj një atë, edhe është edhe hymja kryesore, e tjera, e tjera. Ndërsa për sa i përket investimeve të tjera, edhe për atë që tha të Maja Mujë, se ajo është në reklamë dhe të bukur, është një peizazh i bukur. Ne me fondet e Bashkimit Evropian, me aplikimin që kena bë, të pas edhe metropolitani një në sensin kryesor në shkryt projekte, ne e kena fut ne jena të përgru në fushën e turizmit, me partnerët Tuzit, për me ba sinjalistikën turistike edhe në rrugë prej edhe me bo balkone, gjina si balkone, si panoramike që të ashtu, prej Kundara në Shkodër edhe deri prej Maja Mundje, edhe të bën gjinësime, ba plene i shërbej turizmi. Edhe me sinjalistik, po edhe me balkone panoramike, por edhe nga rregullimin e disa akseve rrugore që na shkojnë aty. Kështu që unë e kam përfshi atë, edhe besoj që do të jetë një projekt që do të miratohet në të parë në Shqipëri, sepse kena edhe po ta ne kena edhe një mbështetje mirë edhe prej atyre që duhet që të bësh zhvillohen, edhe Prej Shqipërisë, tu e mash që edhe me edhe me Nëse nuk i del ajo të shëti, nuk i del ajo të shëti. Kujto? Është patjetër, bashkëpunim me Nëse pranoni ju kush e në rregull, po nëse thoshë pranoni. 50% plus një ju, taksën 50, 49% kemi dalë nga si opozitë, kështu që tonë do t'i bëjmë atë. Taksa. Kështu që ne do ta Pas e janë, janë të se janë. Tashi, bota, pra, bota do t'i japë ai, edhe pra puna është për opozita. Tjetër, se bëjmë shaka kështu, ne jemi ato me zhvillu punën një herë dhe kena dalë. Këtë garanci ta kemi plot, jo ju, po kush do që vjen edhe me Allah në lejë si në orë do hanë punë. Nuk i bëjmë dallime, ai që i thot bën dallime, unë i du me fame. Llafe në për klube, kina do që bëjnë në pozitë dhe bëjnë në pozitë, jo dhe që jesin fallë, por asë i gjë nuk është e vërtetë. Edhe gjërat, edhe me fondin shqiptar të zhvillimit që ne po marrim shtetit, me bazë materiale siç përmend dikush edhe më ne, ne po punojmë, ne prapë kena marrë fazën tjetër për bazë materiale, do bëjmë punë mirë, kena marrë ato ndryshuesat prapë. Plus asaj që i bamë, kena marrë dhe do t'i vendosim në ato pika që ne demonstrojmë. Edhe kërkesa Fjalën e e shqiptarëve, që tjetë Po, fjalën fjalën të përkutej pak në këtë kështu. Ne do të marr. Ne do ta fillojmë punën shumë shpejt, okay? Se i kena baza materiale. Edhe për fat mirë, edhe për online të të afër kupeve. Ku i kena shkarkuar ata? Dhe për fitore edhe pronave. Kryetore. Është çështje, është çështje në vazhdimësi dhe. problem që e kam ngritur edhe më përpara, është sepse aty rruga kryesore nuk pastrohet fare. Janë bërë dy vite, gjysmë që nuk ka shërbyer fare për pastrimin e rrugës, as kanaleve kulluese të rrugës. Pra është gjëna që në këtë kohë, në 2025, kanalet kulluese mos pastrohen për një marrje të shërbimeve. Sepse ajo dëmton edhe betonin e kanalit, dëmton edhe asfaltin. Pra nëse do një rikthy edhe një herë asfaltin, nëpërmjet dëmtimit, kjo është çështje tjetër. Shumë dakord, po ajo punë përditshme, si do të nuk e pastrosh ti sot. Atëherë gjëra që duhet të kërkojnë për një Aty ka edhe rrëshqitje për jeshleve. Llogari ditore të pamë. E ka kërkuar edhe herë të tjera. Edhe një këshilltar, më fal, edhe një këshilltar, edhe një rrugtar, edhe një kryetar lagja, një kusht me i kërku në për punëtorit, unë nuk vjen të keq një herë, jo nuk s'vjen keq, por por po para Ja di për njerëz. Po, ja di për njerëz, po të më informu se unë e kam edhe një herë tjetër e kam shkruar si problem. Ne do të Jam dakord, koshat e mbeturinave pastrohen. Po të ishte për koshat do thosha. Po, pjesa e pastrimit të rrugës ka dy vite e gjysmë që s'ka ndërhyrë askush. Nuk është bo asnjë ndër pastrim. Edhe tjetra është fund Fund kanali i Ja, për në hyrjet është e vërtetë sekondë, se kanali anësor i rrugës. prioritet është Edhe po, rrugës kryesore. Kullus, kanali Kullus. prioritet Po, është po, për për në hyrje, për në hyrje, nuk që tash Rruga kryesore, rruga kryesore. Lagjes, po, rruga kryesore e lagjes Kukaj. Ah, atë do Kanali i Shkurit. Aty, ai po pastrimi me punë, ka me gjinë, Ai do ai do të pastrohet do të shkojë. Kurse na për Çfarë bëj për patrullë? Për të të marrë kohë. Jo, jo. Për lagjen Kukaj na kena. E para. Edhe në qytetin kena E kam parë, po shumë Se projekte për të jetë mëdha, po realisht. janë jetike. Vetëm një sekondë që të marrë. Një sekondë. Janë jetike. Ndryshimi, pastrimi, edhe duhet që në fund të rrugës, të liqenit vendoset edhe një kosh mbeturina. Sepse njerëzit nuk vjen kosh në aty, edhe mbeturinat edhe në rrugë, edhe kosh të murit majës. Kështu që bien liqen. Okej, atë kena. Janë gjëra që i kanë Çfarë të Për sa i përket sekondar, për të prioritet unë e di që kam pas vjet për shkak të të kafore. Perfekt. Pa 20 ditë, pa që sa edhe dorë, në shkojë e të radhë në aty para shi, dhe asë më për shumë saj, E kemi rregullu. Tash e kemi rregullu në rrugë tash afat bukur. A ta Nina, do kalojmë në tani, është më bashkë për të thënë në rrugë e punëtari, dhe punëtor dhe drejtori. Shmileje. Djet kena pa bojnë këtu te mbledhja e buxhetit, kena pa llogarit për blerjen e një paloma, ata në kohë kena pas projekt për blerjen e paloma. Unë e sugjeroj. Justicia administrative që flet, jo palom madhe, po pak të një vje palom normale, më ashtu që ta kemi palom vetë. Këna dje se ka një 6 punë Nuk kanë e punë tjetër të një, dhe mos mos e marr apo në në vot, si me bë zhurmusin, se s'kemi nevojë për zhurmusin, por njësia administrative e nënkryetar, njësia administrative e Selës ka nevojë për një padron vogël, gjithë madhe banale, të paktën pa ata rrugë të gjetë, pa të pastrojnë vetë. Po të vinë padron pa të marrë padronin në puk, as kamionin në puk, po të parë në Selës, një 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 padron normal. Gjashtë padronë na do. Një puna për Selës, do të këtë në gjë që kanë më afër se në Selës. Po mira se po se me si ka qenë dhe i hek por. Nina duhet të nina, por tash mundësia mu mu po të do të po nina duhet të padron në zonë. Sa i përket prioriteteve, unë jam dakord. Prioritetet Ka me Po, kishte. si pa si pa Të gjynah, të zonë mos e pati padron vetë më po. Gjynah. Ai veni pa drejtë dhe zona që i pa drejtë e pas një padron të gjithë këshit jesi Po një padron ma merr padron me shumë. Pse pas ti mund nëse jep mundësia me bli padron pa pa djesi knet më buri padron pa djesi. Po trina di poshtë. Trina aty. Po me sa di unë, në gjejë, ose në komunë Gjesenit, një si ish, po në pra një si administrative I gratë po një prej tuaj. Rasi ka që tjetë atë. Kamiona, Ka të ishte po po. Jo, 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 mira, mira që të dhash, po nuk vale se çdo njësi administrative me sa di unë. Nëse jeni mundësia kryetare do të vjen. Çdo njësi administrative. Atëra, kalojmë më dim? Edhe kisha tjetër. Hadi kemi të bashkë të bashkë për. Sa për informacion. Unë nuk di më ndërhej në kërkuj, në bërë si që ne kemi bërë arsare në Edhe i largohet. Aty, mos ka gati, gati Shumë. Ai i flet më shumë. Jo si sa bën, administratori i kanë bërë. Administratori na ke Unë e mora. Ne na shohim njerëzit, Jo, jo, do të thonë. do të diskutojmë sa Ne isha pa hiç. Se se po, është jo e shumë Ne na përfaqësuar sa sezone. Pa mundësi. Se që pikërisht ato zotëri na kanë na kanë na kanë thënë disa herë se ne kemi të hallë, ne të hallë të realizuar sot këtu. Okej. Se E ke kur dalin për ide atje, ato Po. kanë të galera. Edhe në konkret, Ne më vjen do të mbaj mend këtu. E çfarë presidenti ka qenë atë qenë atje? Ai le të çfarë harroi atje pastaj a harroi nuk që për ne këtu duhet të këtu atje. Jo, jo, jo. Se më shoh sa, se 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 sa. Ne hyjmë të bërë. Doja ka drejtë. Duhet të shkruaj diçka se Se ishte ka kërkuar diçka që është shkruajt, edhe mos. Po ti na ashtu atje. Çfarë nuk bëj? Ashtu nuk bëj çfarë, jo unë flas çfarë të binës, se po çfarë vjen më ludi. Se çfarë po çfarë. Ne jam këtu Për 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 kimzën, për kimzën, Po mirë ata. për kimzën, po shpëdor, Kërko, kërko, qa, Janë për kimzën. kërkesë. Kërkesë për kimzën. Shkruaj. Ka disa kohë mundi është bën, a bën mundi, por nuk ka bën punë. Se nuk bën punë e mundi. Duhet të bën punë mundi i bërës të kimzës. Një. Ka ujë, ka mundi, ka ujë të të bërë. Po arsye pse sa nuk. Atë që Po arsye. Do ta kemi arsye. Po të po çfarë thonë? Po që më punë. Po kërkoj që më punë zoti. Arsye më gjithë arsye. E dyta. Fati kitës është sot sot ujë pishëm. Nuk ka absolutisht ujë pishëm, ujë pishëm. Ka, por nuk shkon. Do të bëjmë investim, do të bëjmë projekt, dhe ju shu der për der ujë pishëm kitës. Bërë vesh. Të dy rjesët mia, do Bashkëpunim me turkët, me Nuk e di. Këto janë ato që kërkojnë ki, ki mesazh që kanë kanë hallë në vërtet. Po Okej, tjetër, tan. Në leo, zënë, më duket edhe me marrë shumë të Lista për ditë bashkëmësi, ti e di, si di e di, Çfarë? ajo është, edhe e di. Vazhdoj. Në përse thamë vetëm mi shkruajt këto dhe sa është harru pa shkruajt këtu. Sa është harru, sa është harru pa shkruajt, se se harru dore, a shkruajt e thjesht, i fuzim këtë tjetër të lista për ditë dhe u zgjidha e punë. Problemi është, edhe unë e kam personalisht problemin me sa është shkruajt dhe na është parasi sot në letë këshillit. Listë prioritetesh. Po më investu këtë listë, unë tu të çka listë prioritetesh, ke kam prioritet, unë si këshilltar, që e kaloj 5 vjetësh. Ti ke 5, unë kam 8. Ti si ke ditë si ti këna ja këtë vjet pa orë, si pa orë. 8, 8, 8, në shkojnë në shkojnë në shkojnë në 8. Edhe për ta marrë gjëra, mos po në gjëra se jam kol. Se në si shoqëra ke hapur ti? Kena prioritet, unë unë për të shkon prioritet ose ka 4 vjet, 5 vjet rresht unë e kaloj këtë vit për vit. Si prioritet, si prioritet, si prioritet. A shumë vërtet, a shumë vërtet se gjej rastin ta falenderoj Këshillin e Qarkut për investimin tek, me thënë, Konkretisht, tek konkretisht, konkretisht. Tek pallati i kulturës, zëna mos më hyrë se ma hera për fund se më hyrë kur flas. Vazhdoj, ma konkret. Jo, hera për fund se më hyrë kur flas. Unë ty s'të hyrë, ke drejtë madhe, kam drejtë në më fol dhe kam një kam një orë të një fol. Drejtë? Politikisht, kur shkosh te partia, bën politikë te partia, këtu s'janë te partia, këtu janë këshilli. Dhe se kam politikisht fare. E, e kam konkretisht. Prioritetet, prioritetet. Konkretisht, konkretisht, mos them. Konkretisht, konkretisht. Asnjë. Kam falenderim të veçantë për ndërhyrjen që do bëhet dhe për investimin që do bëhet tek Pallati i Kulturës, se është një gjendje skandaloze për kulturën dhe për qytetin e Pukës, për bashkinë këtu, për lecje. Por ka shumë problematika të tjera në qytet, që nuk janë trajtuar fare as në listë prioriteteve dhe nuk janë parashikuar as në buxhet të cilin do ta kalojmë pak më vonë. Po të flas për qytetin, pa fut tek njësitë administrative. Cila është e para? Kemi tre vjetërisht se ne e diskutojmë ndërhyrjen tek Pallati i Përmetit. Rekonstruksionin tek Pallati i Përmetit. Tre vjetërisht. Dhe nuk është tipike që sot mos jetë dikush këtu pa dhënë për publike. Pse s'është ndërhyrë, a ka mundësi me ndërhyrë dhe kur do ndërhyjë? Prioritet tjetër që do të ishte fut këtu dhe nuk është për njësinë Pukë, për bashkinë Pukë, ndër shumë të tjera, se ka shumë të tjera, dhe edhe unë jam vetë koshient se ka shumë problematika të tjera, cilët jo kryetari i bashkisë Pukë me këtë buxhet se kena ne këtu në Pukë, dhe me këtë buxhet se kena me kalu ne në Pukë, po po të ishte edhe buxheti i bashkisë Shkodra e Durrësit e Tiranës, nuk mund nuk mund të realizojnë gjithë atë. Por të ndash dhe mos çelosh një pallat tek tek restaurimi i pesë pallateve poshtë të, të shkolla mesme dhe të ndahet një pallat pa u restauruar dhe mos shkruhet as prioritete. Nuk është shkruar as prioritete për ora. Pallati ku bëhet shkollës mesme, as shkruhet këtë më është. Prit, ta marrë. Ta marrë. Ka shumë të tjerë. Jam të edhe unë e thash më përpara ka shumë të tjerë. Ama po të shikojmë do me investu një segment Po pra, po ky ky ka bërë kërkesë për 20, ajo qeveria Besar, ta marrë. Ta marrë, besar. Besar, mos i gjë, ta marrë. Nëse do me investu një segment, si qoftë segment rrugor, si qoftë në sjellë, si qoftë në kulturë, si qoftë, hajde ta përfundojmë atë segment. Hajde ta përfundojmë atë projekt. Mos ta lëmë, mos ta lëmë gjysmë për gjysmë. Pse e them këtë? E them këtë sepse ne kena, ne kena është investuar gjithë lek tek zipline. Nëse do punë, se kena punë. Zipline, na se kena punë. Cilat janë arsyet? A është gjithë lek atje? Apo dhe me, apo dhe me fërë është edhe me, është edhe, nuk është në punë vetëm për mu. Edhe mos është në punë edhe për të tjerë. Jo, se nuk ka politikë fare. Pyetje, pyetje konkrete, pyetje konkrete, do të ishte për urbanistimin e përkyse, e di se kje si punë dhe nuk mund të shpjegoj gjitha, gjitha këto punë për tjetër, sepse sot harrën njëra harrën i i fletë tjetër nesër harrën i faqe tjetër, mas nesër harrën i numër për janë janë ndodhin, janë teknika që ndodhin, gabime që ndodhin. Por pyetja konkrete është për pallatin përballë shkollës mesme. Sa pasinoni. Jo që janë ma më pak të rëndësishme pallatet tjera në qytetin Pukë, janë shumë të rëndësishme, janë shumë të rëndësishme. Por meqenëse aty është bo 90% investimi atij bllok pallatesh, janë nis tek gjykata, edhe ka dhe ka përfundu tek tek kongresi, ka ngel vetëm një pallat. Ka ngel si në kem, më falni për si në kem kërpu dhe prishme. Dhe nuk i shkon as investimi që është bo, nuk na shkon as ne si bashki, nuk na shkon as ne si këshill. Më ndëroj. Pastaj, jo, s'është politikisht kjo. Kjo është, kjo është, kjo është pyetje komplet racionale, nuk është politikisht. Nuk kam fare politikë. Unë, unë nuk kam fare politikisht këtu. Pallati i tërmetit që ka pas problematika në lagështirë dhe pallati përballë shkollës mesme. Njani ka problematikë beson sepse ka lagështirë. Është i dyti vjet, i treti vjet që ne e diskutojmë dhe e kalojmë prioritete, dhe pallati atje për shkak i gjithë investimit që është bërë dhe ka ngel vetëm një pallat i painvestuar. Këto dy gjëra kam, këto dy gjëra kam. Të lëre që këto është më nevojshme. Këto dy gjëra kam për qytet. Është më nevojshme në Pukë. Ndërsa, për të flasur për prioritetet, njësi dhe për na marrë që ne marrë në bazë në bazë të atyre zonave se ne përfaqësojmë, njësi administrative se ka këtu disa prioritete. Rezervuari Miell. Restaurimi i rezervuarit Miell. Kush mund të ma thotë mu se sa ka me restauru atij rezervuari? Kush mund të dali dikush nga bashkia, tu se ka. Se mund të thojë kush sa ka me sa ka me restauru atij rezervuari? Ndërkohë, qytetarët, fshatarët, qytetarët asaj zone, banorët asaj zone, janë të kërku tash 5 vjet një urë auto, fshati Buzhalë s'ka urë auto, auto fare, s'ka urë kamzore. Nuk ka urë. Ne më thëmë kena harru me shkru, këtu ne kena shkru tash 5 vjet, po s'ka e. Po të ti marrim një zonë, një investim, që një segment këtë vogël. Po ta shikojmë me prioritet, hajde ta shohim komplet. Jam jam plotësisht dakord me marrë investimin as vlerë monetare sa ke parashiku për investimin për vitin e ardhshëm. Jam jam komplet dakord me investu ku të thotë bashkia, ama ta plotësojmë atë segment investimi, ta plotësojmë atë projekt investimi, mos ta lëmë një copë këtu, një copë atje, një copë atje. Ky është mendimi jem, ky është propozimi jem. Nuk ka jo në çdo mes unë zezë, hajde ta çojmë zezë, hajde ta çojmë në luftë, hajde ta çojmë në rrabë, hajde ta lëmë në qytet. Ama ta grupojmë atë dy lekë se ka bashkia, hajde ta bëjmë investim që duhet, hajde të bëjmë investim që duhet, edhe do ne dolim të rrugë dhe dolim gjithë të rrugë. Shpjegoj unë. Tashi politikisht e mbarova punën. Jo, unë se kisha politikisht, politikisht ku deshëm të përlatit të Tashi, Të gjithë që rrëra një morë, më Po tanë, do të gjithë që rrëra një morë, të gjithë që mund të... Si të përshë? Tanë. tashi Për sa i përket qytetit, më thonë dhe ne këtë në një aproxim. Dhe rikualifikimi urban të pjesa e fasadave të tjera, ne nuk s'mund i bëjmë bashkia e jera, na bëjmë vetëm shërbime. Te pjesa e fasadave, Po. ne me fondin shqiptar zhvillimi, i na rrugë marrë. Non se njerëzit shkruajnë letra atje, për me na drejtu mos më radhë as investime këtu, as atë pak tuba, cemento, sere, çakalate, në vinë, në erdhën prapë. Por, unë nuk jam për me i fut shkopina në rrota kërkuj, ai që do më ecë përpara të ecë, do ta ndihmoj sa të mundet, edhe për punë të rëndë, për bashkinë unë do do të i bëj sa të mundem, me çdo lloj mjeti. Ne i na tek fasadat. Fasadat ne i kena përfshime, sepse nuk mund i thojmë tjerëve mos na i ban, sepse nuk i ketë përfshime tek prioritetet e bashkisë. Ne kena pa vetëm pas 5 pallate, ato 5 pallate, aq kisha na, 5-6 metre katror. Kjo po. Fasad. Tashi, ne jena në vijimësi, si që jena për bazë materiale që marrure janë pjesa e parë, edhe janë pjesa e dytë, do vijë e treta në radhë, vetëm e një zotë në të të Nuk abuzohet, pa më të herë janë si 100%. Nuk është, nuk kam dyshim të kemi. Tashi, ne jena të esmata, të fasadat ne të ta bëjmë. Unë, për të drejtë, unë jam student, përsa që unë drejtoj fondin shqiptar zhvillimi, ne kam të punë. Edhe unë do ta marr i shkeli edhe me kam, se ma përpara kam thënë që s'ka nevojë punë ma për që. Sa është e kryer, ndoshta ka dikush ka pa vetëm këtë pllaka në qytet dhe në pjesën e liqenit. Ose na kena punu, për tek ditë kena punu, na. Po, po, mirë. Na kena po drejt dillit. Edhe ne i kena përfshime edhe këtu në fakt. Gjitha fasadat, edhe të prishme, si i pjesë e atyre. Ndoshta sa ka. Ne me fund shqiptar të priorizojmë. Okej. Edhe borxhin e pallateve pas ballëve, edhe borxhin e pallateve ne, edhe me pjesën e asfaltimit. Sepse tashi, për sa i përket, për sa i përket në qetë, edhe te pjesa e Bulgarisë, ne kena bo projekte për të të tëna, për ato urat, kena konkuru, kena shku te ministri edhe kena përveç ato të me javë. Urat që i kena kërku. Për sa i përket kanalit Batic, jo rezervuarit, që tu ma tjetë, nuk e di se ku është ai. Ti lista prioriteteve ke, nëse Është ma, që është e tjetë, dikush e ka marrë kërkesë, atje në zonë. Edhe gjë tjetër, nuk ka prish punë. Po, në merrën atë prioritetet e maja. Kanali Batic, në Bushat, që rregullohet shumë zonë aty. Pa, është shumë sipërfaqe. Ai sipërfaqe që duhet me stimulu me ashtu. Edhe shkollës Gojan, dy kanale Batice shumë kryesore, ne i kena në prioritet në Ministrinë e Bujqësisë, i na të kulturu edhe shpresojmë që na në fillim vitit Ministria miratojë këtë dy prioritet. I kena po dhe projekte standard. Kështu që i kena po projekte Kujtore, kjo pjesë po. Ndërsa pjesa pjesë tjera ne i kena përfshi këtu që nesër, siç më tha me këta islamike e vjetit, tha një muaj tha për disa për atë atë pasi një ujë zezë në hyrën të qenit hupet. Na na fusim këtu, që ai ai tha unë atë du me bë, du me të Edhe ne i thamë na jo se kena prioritet. Pra ku i fusim tona prioritet, aty marrë e aty bashkë. Një donator tjetër do të ujësjellës, ja çojë ujësjellës. Pra duhet të shku sipas edhe politikave që kanë ato vende. Jo çdo ministri tjetër për rrugë apo tjetër për kanale, por e ndama edhe të ujtë e shërbërë. Ne jemi të përshtatur. Por përshtatja nuk është selektive, njerëz kemi të garantuar. Për mu një lloj adresimi në e bën një sigje, një lloj është edhe për Gojan apo në Shkozë, në Qeza, ku do që që Nuk kena se nuk e nuk studiot i vend i mbeturinave të zonën e Gjirit. Tash i mbajmë plot ka. Edhe për sa i përket mbetjeve urbane. Për mbetjet, po them. Do të jetë tek ne kemi ndërë projekti me miratu si këshill. Tek ndryshimet që aty bëhen që ne apo dhe me mbetjeve, do të bëhet do të ndryshohet komplet modeli, sepse punën ne nuk kemi në fillë. Nuk ta shkojmë në fillë. Në fillë do të miratohet në vendin Shqipëri dhe do të jetë një task force të mirë që po drejton të marrë vetë në rang kombëtar, edhe do të merret ne ndoshta do të na hiqen edhe prej bazë. Po do të po të gjejmë një formë tjetër se si do të menaxhojmë ne. Sepse ne nuk kena edhe në filli që jo në filli, çu në filli, ajo vend grumbull. Ne do të shkaktojmë dëm edhe vetit, ma Pra, një orë mbrapa, me çka kam se për fat mirë jemi edhe tek Këshilli Konsultativ edhe me qeveri, të marrë pjesë. Lidhje me ato këtë, a mund ta them diçka? Do do të jetë një 5 minutë. Siç do të jetë ujësjellësa, siç edhe mediet do të ndryshohet ajo strategjia. Siç do të ndryshohet edhe IMT-ja bashkisë, do të ndryshojë edhe do të ngrihet model tjetër të organizimit. Pra janë shumë hapa, shumë gjëra që i do të bëhen, por ne po i presim. Gjithë të jetë do të jenë mirë qytetarëve se. Mund më japësh 10 sekonda. Po, apo ja tre kursa mbeturina që janë bërë ke ura Kalivarës. Po, edhe për këtë. I herë pas kujdes 100 herë ata mediet po organike që janë ato që jo organike, si që Shiko aja direkt do me gjeti formë tjetër se nuk i një, nuk i merri prej të turku me i hëllë koshën. Do të presë më të në shokje. Ti, ti më siguro kosha të jenë, si e dhe bajon. Prit, Planin e organizimit dhe të formës se si e ban turku atje, ne duhet me e përdoru, që ta dim. Nuk është koshi i bashkisë, që me marrë mbeturinat atje, ndryshme me shumë i hëllë të koshi prej të turku me i hëllë. Nuk ban. Po janë të qartë. Ai gjojë një formë tjetër, me i marrë dhe prej aty me i qitë të kanë filli në të kusha. Edhe ne, po mundësi që këtë të bëjmë aty. Edhe të tjere, për një herë. Nuk e marrë, nuk e marrë, nuk e marrë, prej nga tjera dhe në shumë në ma qartë, edhe një përfuzënia, për zotnia se nuk kuptu. Këto mbetje, toksike, e tyre, është problem për shtetin tonë. Është komunitetit aty. Këto mbetje toksike, shtetit aty. Kështu që nuk mund të sjellim ne. Po shkojmë në përfundim. Ai zotnia, ai është një person me invaliditet. Po, e dëgju, invaliditet fizik. Ai ka nevojë është gjithë punësues. Ai i bën edhe të Po, në mundësoj të zotnin me ashtu me me diku, diku ku mos lodh shumë. Po të shkoj një kohë ose ne mi prek me dur. Ke problemi. Po, ja e shkoj. Po, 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 Se një herë, se mos ta banalizoj. Komunitetit i që janë, nuk janë ushqime, nuk janë nuk shishe plastike, nuk janë kështu gjëra. Nuk nuk qoftë se nuk janë ashtu. Me dërrika të ushqimeve me ashtu. Ushqimet pa rëndë. Plastike jo. Jo, stop. Okej. Ushqina. Pa më si prioritet, Kosha do të jetë në çdo cep të regionit të bashkisë. Tashi, një minutë, kam edhe një pyetje unë. Ku do ta marrë pas? Si na kemi dhënë shumë gjëra të tjera ekonomike, Kujtoj Alekshitët e kam tash. I falenderoj një herë të shoh kam bërë ata djem atje në mi edhe qoftë mu, që ashtu rrugën e ditën a. Ata djem kanë bërë rrugën e kanë bërë rrugën shumë bukur. Kujtoj bashkisë ka mu me një pjesë pa droma disa, po mirë është një olimpe dhe kulturë, është kujtor, një olimpe dhe rrugë. E rruga po ashtu, ata djem aty, sa jo, është një ndjeni të së. Si u ke dhënë makineri të zonë në shkollë. Ke kanë ke kanë punësuar ti sot tash. Kanë punuar shumë mirë. Po, kanë punuar shumë mirë. Prit shoh, ku deri vjen kanë punuar atje në botë. Qysh? Ke kanë punësuar atje çfarë? Jo, kanë bjerë hallë ata se ka pagu lek. Ka pagu lek 5 milionë lekë të marrë. Ka bjerë hallë. Ai e një. S'ka pagu lek. Ai ka bërë pjesë, ka bërë punë. Po i ka pagu. Okej, mirë. Kërkesa, kërkesa. Atje gjithë të salati ka pagu. Po më rrugë rrugë, ata kanë ata kanë ata kanë. Bro. A mua është ashtu rruga në rrugë, po ditë, jo që ti kulturë pas ata bonia. Po të ta nërmoj, të këtë këtu dhe ai shoh, po mbros në prima, e në Po be, okej. Atëherë lidhur me prioritetet dhe me investimet unë jam dakord me gjithë parafolësit këshilltar, lidhur me problematika si i shtunë dhe besoj se do futen listën e prioriteteve të investimeve. Por këta kam një sugjerim për kryetarin dhe për bashkinë. Jo se nuk e ka kryetari këtë bashkëpunim, po i kërkoj bashkëpunim sa ma afër e ma rigoroz me qeverinë. Se as qeveria sa është e parti politike, as kryetari i bashkisë i përket një parti politike, po ku mur këto dhe tjere për të gjithë identitetin. Kështu që edhe bashkëpunimi me qeverinë, se po s'bashkëpunojnë me qeverinë, asnjë nga këto projekte nuk janë zgjidhje, sikur nuk kanë gjetë zgjidhje në periudhën e qeverisjes në Shkodër, derisa u detyrua shkoi një si bashkëpunim me qeverinë, se dhe gjeti gjitha të bashkëpunime, gjitha të projekte që u kanë vëzhguar. Prandaj i kërkoj kryetarit se të krijohet, jo, si, ne Mos u do të kryetarit bashkëpunim me qeverinë, qeveria nuk financon fonde posparte projekte. Edhe takime si ka bërë një, se ka diskutuar edhe me kryetarin dhe ka falënderuar për punën e mirë si ka bërë dhe për ministrin, po qeveria bën projekte. Sa më shumë projekte ke qeveria i ka thënë si projekte dhe i kanë financuar. Prandaj unë i tham ky bashkëpunim si kërket, se në bashkëpunimi politik ai ka pozicionin e vet, ai tjetri ka pozicionin e vet. Po në momentin se zgjidhen gjithë përfaqësojnë komunitetin, nuk përfaqësojnë një subjekt politik. Prandaj është detyrueshme që një qeveri të mbrohet me projekte, po des se të zhvillohet Kuba, po des se të merren pallatet, lagja e muzeut janë bërë edhe me sistemimin edhe me pallatet. Mas banke, ajo si tha Britani, pallati si ka anëtarë veçanti. Të gjitha këto gjajnë gjajnë një mundësi financimi nëse konkurohet me projektin qeverisë. Qeveria konkuron me projekte jo me parti politike. Prandaj mos ta kthejmë politikisht, tani na për një qëllim për të dhënë një karë më të mirë komunitetit kupian e Kukës. Faleminderit. Po më keq se kryetari s'ka shumë projekte, po si s'ke konkurruar me projekte në Kosomet, pa tjetër, po, pa tjetër, pa tjetër. Kanë qenë projekte. Apo pas kanë qenë një anë kështu. Po di nga ana e drejta. Janë janë shumë janë qartë, jo të mungesa projekteve. Po që të vota që dole, këtu po gjyra politike. Nisi të mbrojtë projekte, këta ja ka dhënë në kryetarit. Jo projekte, projekte. S'ka projekte. Projekte. 13 vota pro, e? Mirë, Atëherë kena pikën e 6 të rendit ditës. Projekt vendim të për trajtimin me bursë të të nxënësve të rezultuar në përmbushjen e objektivit të 2025-2026. Një pyetje të kësaj, a mundën të bursën? Pyetja është për A mbulon gjithë me bursë? Po, atëherë, a edhe po ti pa të Ka ngjekur shkollë. 13 vota pro. Ka ngjekur shkollë. Jo, jo. Pika 7 e rendit ditës. Projekt vendim të për trajtimin me bursë nxënësve të shkollave të mesme profesionale për vitin shkollor 2025-2026. Kjo ka fjalë për Për bursat profesionale, po, po, fjalë për bursat profesionale. Në Shkodër. Ku do të A ka me kush? Ka me kush jashtë. Atëherë, Bashkisë Pukë i ka marrë gjithsej 15 bursa profesionale, ndërkohë që ne kemi pasur 9 kërkesa. Do të thonë kena. Janë po. Mbulu, a kena, a mund të shikoj? Po mund të marrë e ka lënë Normal mulohen gjitha kërkesat. Mulohen gjitha kërkesat. Vend, dy minuta, do të lejmë një. Rama do ta pra, si punë e obligator. Ka i me ku, kam kërkuar të Kemi pikën tjetër në ditë. Se na fushimi s'kena lëre. Projektvendim për trajtimin do të për, për miratimin e planit të aktivitetit buxhetit të Këshillit Bashkiak 2026. Kena një grup plan nga që kena miratuar dhe për vjetra. Apo jo? Do të lëmë prioritet për ato. Kemi prioritet. Keni parashikuar gjapën nga targa? Ka një listë detajuar cila detajon shpenzimet 602 dhe është parashikuar për shpenzimet e këshillit. Sa? Sa? Po që të prejtë të ditën e ke prioritet, po të prioritet. Shpenzimet për këshillin në parashikuar 810.000. Trajtime ka pjesë në poste, jo ka me. Po ka qenë parashikuar 510, si kemi zëllu, si vjet ka një planifikim që është 510.000. Ja çka të vërteta nuk i kena rrezu. Për çfarë përdorën? A përdorën për trajnime, për gjëra? Punime, trajnime, sa... Unë i kam Shkëmbim eksperiencave va. Unë i kam pasur Është tjetër. Po vazhdimisht si kena. Unë për vetë kam thënë trajnime këtë, kam bërë faturën gjë të shkon tash kush. Jo, se, Nuk kam jo, se, pasur. se ka qenë marrë projektin e vështirë punë, që nuk ka kompensuar. Për zotin, për zotin jo. Pasi ajo. Kur ka ardhur trajnimi se si edhe në këtu kontrolli i këshillit? Po më, nuk i kam pasur. Jo, sa e. Po për zotin. Trajnimet e projektit bashkimit. Trajnimi, trajnimi, trajnimi. Trajnimi individual. Trajnimi për këshillin. Trajnimin e se kena për lërë, trajnimin e punës për lërë. A kena shtu të zhau, se s'ka pasur të. Po, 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 Ai i njoftum pas. Që në fund të vetë kur thënë falë se s'kam se s'kam bërë. Që kuptimi që më të thonë Ka pas kërkesë. Sa është këtu porë? Jo s'ka pas kërkesë, sa është këtu porë këshilli për të marrë pjesë në Ku për e Çfarë? I fundit ka qenë vetëm vetëm kryetari i këshillit dhe kryetari. I fundit ka qenë vetëm kryetari i këshillit. Apo jo? Ja biseri po për ato trajnime që do të S'ka zënë përfaqësues i kërkesë, s'ka zënë kërkesë. No, Ty në administratë. Ty në administratë. Ku e thonë, nuk e di. Po, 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 Atëherë, kush është të bëjë? E votojmë? Buxhetin e këshillit. Për buxhetin e këshillit? A prioritet. Miraton. Atëherë pika tjetër e Desha i se për informacion. Na që kena pas takimin edhe për prezantimin e Akademisë së Vetëqeverisjes Vendore. Që është miratimi për këshillin, për administratën, për çdo punonjës që është të ketë trajnime të veçanta mujore deri në fund projektit. Pra, është po Akademia e vetëqeverisjes vendore. Është një lëvizje shumë e mirë, një hap shumë pozitiv, që i krahas aty në gjëra që ne kërkojmë për bashkitë, e rëndësishme është të ketë një administratë që të jetë shumë profesionale apo mirë informuar për ligjet dhe për mënyrën se si administron pushtetin. Këtu të përfshihet edhe këshilltar, edhe punonjës tjerë fushave tjera, në arsim, shëndetësi, po dhe administrata e bashkisë. Kështu që është e bëjë risi për vitin në vazhdim, në janar futën fuqi, kështu që edhe gjitha dhe i mundoj ta. marrë me përsi sa është në nevojë. Pika 9 e rendit ditës, dhe reaksionin shpjegues dhe dhe informues mbi raportin e performancës së Bashkisë Pukë për vitin 2024. Është për informacion. Jo, Ja, ja do të duar për lidhje për performancën e bashkisë. Si duar për Nënkombëtar, po inshallah. Është në shkallën më të lartë, po ajo është çështje që ti gjë ai nuk di me para për publik. Unë i kam unë i kam parë në ditë. Dhe është në renditjen më të mirë të bashkia Pukë. Po. Po ti pra ti më lën para çfarë do për ti unë të lutem. Është një shpjegues nëse do, që kuni, që unë e di këtë, që që unë vërtet e shih të si Ne takim thonë, ne ne nuk e thonë, por bashkia Pukë renditet në gjashtë bashki më të mira në Shqipëri, për sa i përket performancës administrimit të gjitha llojeve. Edhe ne kemi filluar dhe grantin, grantin, Institucion. Do ta miratojmë. Po këtu do ta miratojmë, do ta shpërndaj, po do ta shohim të arsye. Ai sa është një atë. Jo, do të jetë 14 milionë lekë. Por Sa do të jenë? ne do të vendosim këtu ku ta shohim. Pra, që po më jo të Dhe? Të këshilli, po të kjo. Kaloj, pra, kaloj ti Por vetë. për performancën për 2026, do të thotë, mos e si Si ose po, 25 milionë dhe më Atëherë vazhdojmë te buxheti, te pika 4 e rendit ditës, kjo është një manzet, ose te numri përpara. Te numri pika 4 në një ditë, projektligji Është numri i përgjithshëm i punës së bashkisë. Numri i përgjithshëm, ne as kjo më pak, se unë e lexova, po sa të më shumë. Dhe çfarë ka çfarë ka dëshmëratë në kjo diskutimi i punës. Atëherë, përshëndetje të gjithëve, sjellim sot projekt vendimin për miratimin e numrit të përgjithshëm, është një e drejtë funksionale, bazuar në nenin 54 të ligjit 129, ku Këshilli me kompetencë të tij miraton numrin e përgjithshëm të punonjësve. Siç e kam relatuar, kemi thënë që për vitin 2025, kur kemi miratuar numrin e përgjithshëm, numri total ka qenë 357 pozicione. Pas një viti, gjendemi në, në pikën që sigurisht bashkia, nisur të praktika administrative, ka të ngritur një grup punë që merret për tre muaj përpara, që në datën 19 i teti, pa 19 gusht, kemi ngritur një grup punë për ristrukturim. Është një akt administrativ i cili shef nevojat e ristrukturimit të institucionit, bazuar në nevojat, pozicionet, mos kemi ndonjë mbivendosje kështu me radhë. Jemi gjetur në pikën për ta rishikuar si domosdoshmëri për shkak të 7 pozicioneve vakante. Tek relacioni kam thënë që tre pozicione janë të auditit të brendshëm dhe ne shohim që jemi një bashki që nuk e mbulojmë me burime njerëzore, pasi kanë një klauzolë që duhet jenë të po të certifikuar nga Ministria e Financave si audit të brendshëm. Ky do të jetë një shërbim padyshim ligjor i detyrueshëm për institucionin, i cili mos ka mbetur përpara klauzolat e mundshme të ligjeve, mund që ta ofrojnë me shërbime të nënkontraktuara me bashki që e kanë të licencuar si si fushë dhe si përgjegjësi funksionale. Që ta përmbledhi, ne sjellim sot si propozim numrin 350, janë e 7 pozicione, të cilat janë pozicione vakante. Pra, do të thonë, nuk kthehet asnjë punonjës i cili është në marrëdhënie me punën. Nga rivlerësimi i strukturës, shohim që janë 7 pozicione të cilat ne mendojmë pra që nuk janë pozicione që nuk i duan bashkisë në këtë moment. Shkurt dhe qisë të shpjeguar. Pra, nuk preket asnjë, janë 7 pozicione vakante. Tre të kanë strukturë. Po. Po. Ke shkurtu. Jo, po, po, ke shkurtu. Po, pra, do, nuk kemi pas punën si punë, po, pse të marrim si ngarkesë shumë gjëdore për një që gjë. Dëmtu, po shikoj. Ka vit që janë dy specialistë, njëri është arsimi tjetër kulturë dhe dy punonjës të shërbimit cilor që përsëri nuk janë në marrëdhënie pune, janë me bosh. Ja, tre dhe katër shtatë. Janë shkurtu. Janë po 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 janë që nuk janë nuk mund të asnjë. Shërbimi për e gjatë. Një një pyetje, te shërbimi kulturor sa po thjesht janë dy vende, kanë qenë dy vende bosh. Po. Dy dy vende bosh me specialista. Cila pas qenë arsyeja? Arsyeja e mungesë buxhetit, arsyeja e burimeve mungesë burimeve njerëzore, arsyeja se s'kemi. Kondicioni të punë. Jo, nuk është është një strukturë, mendoj që nuk pro nuk, nuk ka nevojë. Për sa kohë që ne nuk preket asnjë. Tash për momentin ka shkëllim. Janë dy vende boshe. Po e kam për nuk preket asnjë. E kam për Nuk, janë dy vende boshe. Cila është arsyeja po them se s'kan qenë plotësu. Gjatë vitit të kaluar. Pse kanë qenë bosh? S'kemi pyje për të plotësuar njerëzit apo s'kemi burime njerëzore? Ta dy. S'kemi burime njerëzore. Ke inxhinier pyjesh? Po pa është specialist. Po më vdes. Teknik pyjesh. Po po, është është privat apo pa bosh? Ke teknik pyjesh. Kjo për mendimin tim kjo se kjo fondet e pyjeve janë fonde delegume, nuk janë të rënde. Prandaj Jo, jo, po. Nuk ka pas një arsye mos më punësu, po s'ka pas burime. A s'ka, s'ka burime ose kërkesa. Që deri sa fondet janë, Gjëra mos i pasur të vetë. Se po të duhet që janë në shtesë që kemi thonë. Është pjesë që mbulot me gëndën e bashkisë. Se na pas lek thoj bro. Po s'kena pas lek, nuk ke lekë Nuk preket asnjë, vetë jemi, nuk preket asnjë punon që na vonë punë. Një ka qenë që është drejtoria e turizmit, se dy specialistë. As ka pas aplikime apo Shpjegoj pak e specialistë, nga atë e pyetje. Se sa po do të thotë i parë mocioni për këtë për shumë. Sa është numri i punonjësve deleguar prej Të shërbimit të orës. Prej drejtorisë përgjithshme. Të të shërbimit të orës. Shërbimit të orës. 16. Sa e kena praktikisht? 22. Kemi bashkë të 16. 16. 6 tjerë, kush i ka shtu? Bashkia. Sa pra? Në nuk kena tepër, në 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 aty, po nëse puna. Po sa po sa po sa Pra na kena nuk paguhet nga nga Me fondet e bashkisë, ne kena shtu vjet, që kena shtu, do të thënë, Aq kena planifikim për aty, ne kena shtu 6 punonjës tjerë. Jo që i heqin, ti thuj këtë, janë janë struktura vakante, po aty të di shenjë aty. Po atë po atë po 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 jo jo struktura. Ne nga për të hequr nga ne po po jo po. Mos me heq ato që të tjerë. Në torë. Por edhe është ai kurse i 50 po me pas lek. Në pas paga. Por na pas kina në fund vitit, po do të drejtu si pa lek deri në janar. Atëherë, po jam i Që për shembull atë shi. Edhe fondi Për tre kërkume dhe ne, për tre kërkume dhe vlerën, që shtetë edhe nivelin e pagave. e kena planifikuar. Niveli i pagave tash për punonjësit do të ndryshojë. Paga minimale nga 400, 420 sa është, do të shkojë në janar bravo 500. Edhe ne e kena planifikuar. Jo, jo, jo. Paga minimale. Jo, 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 vin, vin vetëm Tjetër është rritja. Po, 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 pjesin. Ti po bëj kërkesë. Po, po, Që të ardhë komunikim për përveçë të bashkisë punë përgjithësi, detaj. Pozicionet shoh, do të parë. Nuk i kjena. Ato të i bajmë bravo. Janar sot. Ja, do të i po. Një më të vota pro, miratohet. Numri i Po akuzat e aty të shkruajnë. Një më Atëherë vazhdojmë me pikën e fundit të rendit ditës. Ë? Sabotojnë në fare. Atëherë, Nëse e shkojnë në mandator, të nëse vetë vetë. Vazhdojmë me buxhetin. me buxhetin. Projektin e buxhetit me buxhetin do të hysh. Apo Dinamika. Buxheti i vitit 2026. Atëherë këtu. Tani, kemi pyetje apo të japim direkt fjalën? Jo, mi fjalën është që në tjerë, na shpjeguan atë në qoftë se ka pyetje për e Komisionin Ekonomik dhe këtu. Japim fjalën shefës? Shefës, ja. Mene se shëndruar Ju prishin. Heqjen se kemi në falje. Buxhetit. Sot jena në bazë miratuar të projekt buxhetit planit afatgjatë 26-28 dhe miratimin e buxhetit për vitin 2026. Në bazë të udhëzimit të Ministrisë së Financave numër 8 datë 28 2025 për përgatitjen e programit buxhetor afatmesëm në 2026-2028, udhëzimit të numër 19 datë 27 2025 Ministrisë së Financave, kemi miratuar projekt buxhetin dhe buxhetin e vitit sipas formularëve standard që Ministria e Financave ndryshim nga vitet e tjera ka një format standard për gjithë bashkitë, ashtu edhe bashkinë tonë. Me raportimin e fondeve nga Ministria e Financave që janë granti i Ministrisë dhe planifikimin e të ardhurave është marrë i buxhetit, nga të cilat ka burimet vendore në masën 59 545, në 2027 58 545, në 2028 58 545. Të ardhura nga taksat tarifat lokale 38 286, 38 286, 38 286, pa ndryshueshme planifikimi i të ardhurave. Të ardhurat tjera 9863, 9863, 9863. Të ardhura nga buxheti qendror, të cilat janë ndarë nga transferta e pashfrytëzuara sektoriale, por saktësisht transferta e pashfrytëzuar 205 576 mijë lekë, 212 052, 227, 228, 219 359. Transferta sektoriale për 2026 157 653, 2027 157 655 dhe për 2028 157 655. Totali i buxhetit është 422 774 mijë lekë, në 2027 428 550 dhe në 2028 485 559. Nëse do të referojmë viteve, transferta e vitës është masën 8.8% ose në vlerën 31 898 mijë lekë. Transferta sektoriale edhe kjo është në 8.8%, ndërsa të ardhurat janë në nivelin e pandryshueshëm sikur nga viti i parë. Peshën më të madhe të buxhetit e zën 14% të ardhura, ndërsa 86% është nga grantet. Pas detajimit të buxhetit, i cili sipas struktura buxhetore në paga, shpenzime, investime, kemi një planifikim burimet vendore 59 ose 14%, zën peshën, transferta ka shpenzuar 49%, ndërsa transferta sektoriale në masën 37%. Paga sigurime shoqërore 328 112 ose në masën 77%, shpenzime korrente 602 609 në masën 70 781 lekë ose 17% dhe kapitale në masën 23 881 ose 6%. Nëse i referojmë sipas programeve buxhetore, planifikimi menaxhim administrim në vlerën 115 142 lekë ose 22.7, shërbime publik, shërbimet policisë vendore 5552 ose në masën 1.32, mbrojtja nga zjarri në masën 24.84 ose në përqindje 6.6% e totalit buxhetit, menaxhimi i infrastrukturës dhe ujitje 3590 në masën 0.8%, administrim projekt rrugor 22.840 ose në masën 5.4%, Rrjeti rrugor urban 17.474 ose në masën 4.1%, menaxhimi i mbetjeve 11.162 në masën 2.6%, sport dhe argëtim 25.522 ose në masën 4%, shërbimet vendore në masën 766 ose 6.6%, trashëgimia kulturore dhe eventet 8514 ose në masën 2%, arsimi bazë për fëmijë parashkollor në masën 69 932 ose në masën 16.5%, arsimi mesëm i përgjithshëm 27 137 ose në masën 6.4%, përkujdesje social 11 942 ose në masën 2.8%, strehim social 3950 ose në masën 0.9%, fond e rezerve kontingente 1 milion lekë ose në masën 0.1%. Totali shpenzimeve 422 774 mijë lekë. Nëse i referohemi burimet financimit pra transferta sektoriale që masën 37%, burimet e veta 14%, ndërsa transferta e pakushtëzuar përgjithshme 89%. Në tabelat të cilat janë bashkëlidhur projektin janë detajuar dhe shpenzimet sipas 600, 601, 602 dhe 231 sipas strukturave dhe programeve. Nëse do po e lexoj një nga një. Jo. Bashkëlidhur me kësaj, Ministria ka dhe tabelat e buxhetit, të cilat janë standard, që janë në mënyrë më analitike se sa tabelat të cilat për të cilat Këshilli ka dhe akses në mënyrë shkarkuje dhe në mënyrë shpërndarje. Janë tabelat sipas programeve buxhetore, të cilat lidhen edhe me fatin e 2024, i pritshmi 2025, parashikimi 2026, 2027 dhe 2028. Bashkëlidhur kësaj ka dhe tabelën e investimeve dhe numrin e punonjësve të cilët përkojnë tamam si me strukturën të cilët miratuar më parë me vendimin e numrit të përgjithshëm të punës. Pyetje kisha lidhur me grantin. Skor 205, 05. Ë, Udhëzimi i buxhetit ky grant ka parashikuar rritjen e pagave, si do rritet se tha kryetari nga 400 euro. Duke qenë se buxheti ka kaluar tri, PDO-ja ka kaluar tri faza, s'është faza finale ose faza e fundit që raportohet në buxhet. Nga 3204 mijë lekë që kena pas në fazën e parë, tash kena një rritje 42 058 lekë. Ka një rritje në përqindje, por kjo nuk është e shkruar në shtab në një akt normativ që mund të jetë A është parashikuar nga ju? Jo, është parashikuar një tremujor i parë, por mos me ngesë, vendimi i qeverisë për shembull në janar, mos me ngesë për me rrit pagën patur për tremujorin e parë. Një pyetje kam unë, nëse më mund. Pyetje, po. Po. Sa përcent është më do për investime? Pa është pjesën më të madhe të investimeve. Një pjesë më të madhe, pjesë më të madhe. 6%, 14% shërbime, 77 e thash si tabel. Në investime kapitale. Po pra, 6%. Jo në shërbime. 6%, 6% e buxhetit sepse apo dhe prioriteti në jena para faktit se ne kena mund të kena në buxhet trashëgim, kena edhe grantin e performancës dhe më një pjesë e investimeve. Pra, momentalisht janë vetëm 6%. Po, 6%. Janë parashikuar për investime Po. kapitale për vitin 26. 17% për shpenzime dhe 17% Dhe ato shpenzime, dhe ato janë. Po dhe shpenzimet do të serë dhe do të zënë, sepse në shembull pastrimi i rrugëve 6%, 6%. e buxhetit. Po. Dhe cilin investim, cilin investim janë parashikuar të futet ky 6%? 6% është bashkëfinancimi për shkollën, të cilën ne kena detyrim ligjor të jemi pjesë e bashkëfinancimit masën 20%, edhe pse janë parashikuar qeveria. Ka një tabelë në fund, deri pajisje, mirëmbajtje godine, deri pajisje për Ne mos e gjatë fare. Ka vetëm 6% lekët për investime kapitale në bashkim për 2026 momentalisht. Dhe sa mund ta vinë, se mund ta vinë një miliard, ose për sot për sot, bashkia ku ka vetëm 6% buxhetit për investime kapitale. Pra është kena Edhe ky, parashikuar edhe kjo, edhe ky 6%, 6% se jo me nani, ka shkuar vetëm me bashkëfinancim për Jo, jo, janë të gjitha tabelat, e gjitha tabela, domethënë tabela 4 përfshin 6%. Pra në total gjitha ato investime që janë të listuara nuk është vetëm ajo, po është 23.881, pjesë përbërëse tabela 3 është e projektit. Pra kjo 23.881 Ky 6% shkuar është parashikuar të cilin investim është pyetje këtë konkrete. Ky 6% Po ju ta shpjegu pra, 23.881 zën 6% buxhetit total 422.704 lekë. Në 23.881 janë të sipas kësaj. Sipas kujt po? Si pjesës pra, ti lexoj, ti lexoj nuk mund të lexoj, më thu. Jo, më të në lexoj. Po që pra, tabela, tabela që me 23 si janë shumë këtu, zën 6% buxhetit. Momentalisht. Ti të thonë është bashkë financim për shkollën. Po jo, këtu është të përfshirë bashkë financim për shkollën. Bashkë financimi. Edhe bashkë financimi për shkollën është e vetë kaluar. Është për vitin 2020. Një nga ato, Dhe një nga është i miratuar, ne? Është investimi është Bashkëfinancimi për shkollën është 3 3 vjet edhe kështu bashkia ka detyrimin ligjor për 3 vjet ka pjesën e përcaktuar nga ministria se sa do të jetë bashkëfinancimi. Dhe për vitin 2026 ka 5300, po po një projekt në 3 vite. Financimi do të jetë në 3 Si puna makinës, e kena prokuroru si mjet, e kena ble edhe ne kjene për dy vjetë. Një piste. Po, imagina se. Po kështu dhe edhe tek Bashkëfinancimi për shkollën. Bashkëfinancimi për shkollën. Si ai 20% e blerë. Në tjerë një ben, Jep qeveria zonë 20 milion të reja për një këtë vit, po, 20%. Të t'i jape bashkia. Bashkëfinancimi. Ne kena bërë edhe dramatike që nuk i mundem të si që ato me islamike. Që është përshti pa një kredia. Janë parashikuar një milion lekë bashkëfinancim. tabelën e supervizimit kolaudime për subjekt për këto që bëhen në bashkëfinancim. Duke qenë se nëse për ne Studim projektime të cilat i kërkojnë më këmbëngulje parashiku 4 milionë sale, 4 milionë 380 mijë. Se të bësh një bravo të tamë. Ka që mos e mendoni me performancë, Sot s'ka, sot sot s'na ka as paketa fiskale, sot e vjen buxheti. Sa ka të fiskale. Logjikisht do ta kishin ardhur edhe realizimi të ardhurave përqindje me po dhe miratimin e paketës fiskale për vitin cili. Dhe sot se kena ato. Pak si nuk i takon zyrës buxhetit, takon zyrës tatim taksë, nuk e nuk e nuk është kjo. Si e kena mirë për që taksët i kena si vjet. Po pra, po unë i kërkova edhe ishte Përveç se nuk e dija përfshi, unë e kam kërkuar Sa është përgjigja për sa është për përgjigja? si Lauri, me kalu prej 10 euro si ka qenë, me kalu 15. Po, Po, edhe niveli duke qenë se taksave do të jetë njësoj vitin 2025. Nëse ka faktikisht në një përdosim e bën pyetje, po bën pyetje edhe një Do të mësojnë ekonomisë. Po, E bën unë po s'isha e dhe vetë. nuk e e taksave si ka u lëviz. Është e palëvizë, pse e thoni, është e palëvizë. Po, Ajo, unë unë e shpjegova më shumë. Është si 2025. Çdo shkresë, jo, çdo shkresë, çdo shkresë që i bëhet biznesi, nuk ka 2025, pa viti 2023, referuar vitit 2023, edhe nëse kena bërë ndryshim, thotë me ndryshimin e Jo, këtij. jo. Pra, që 2023, Jo, ne çka kena ndryshuar? jo. Absolutisht. Jo, fare. Gjithë ato. Jo. Është paketa, është paketa. Referuar, Çdo shkresë, çdo shkresë, çdo shkresë, Referuar. problemet, çdo shkresë, problemet e ardhurave thotë referuar paketës fiskale këtë vit. Jo, Po. Neni kaq i 2023. Jo neni, s'kena punë me neni, kena punë paketë fiskale, neni është në parlament, po s'kena ne. Po, po, Kena paketë fiskale, po s'ka ne. Po, po, po. Po, po, po. Pavarësisht, pavarësisht, Do ta shoh. Pavarësisht se drejtë. Pavarësisht se ka ndryshime. Si më shumë sot? S'ka ndryshime, po s'ka pa ndryshime. Ish desh paraqitet një e tillë, ashtu si në për vitin 2023, pa ndryshime, vetëm për për të mbullë të ndryshuar. Ish paraqitet vitit pa ndryshime. Mulush. Sëri, pavarësisht se sa paraqit na sa ta diskutojmë si a ka i shtot taksat ose a ka i shtot. Sepse ai Nuk i ka shkuar drejt. Po na ka Ne e kërkova realisht për ta sjellë qoftë edhe sot. Por edhe perfektura, edhe hyrja na tha, nuk është nevoja, nëse s'ka ndryshime nuk është nevoja. Si se nga nevoja, si se nga nevoja me kalu për paketën fiskale. Paketa fiskale është ligji i mirë në ardhur. Është njësoj si 2025. Okej, por njësoj, është njësoj. Njësoj, ishte shkaku, njësoj, ishte marrë në për të bërë, dhe marrë fiskale si. Ne pyetje tjetër? S'kena bërë ndryshime. Projekt, po s'ishte bërë. Zotë për të drejtor, po pse ju ka kushtuar me marrë letër, me ndryshu datën, me ndryshu në Po, po, me se edhe ne mu informu. Nuk ka që Bëni me një performancë, s'më mirë të kopi. Do ta kishte nevojë. Jo ka s'ka nevojë. Tabela numër 1. Drejtoresha financës vetë për Tabela financën. numër Paketa 1 fiskale fakti 2024 si 325 dhe planifikimi. Për të ardhurat, që do të thotë nuk kam ndryshuar të ardhurat, planifikimin e kam njëjtë edhe faktin. E ka këtë tabelë. Por më na takon ata si thoni ju. Sa Po pjesën na thjesht si mënyrë procedurale, si do të vjen këshill, si këshilli të informatës pa ndryshime, pavarësisht si ka lënë edhe e numri zbuluese, edhe ai që kishte ardhur, po më sen se me na në një në ata do të jetë rritje pagash dhe e lanë se kur vjen ajo vit ta miratoj edhe strukturën. Prandaj na thjesht e kërkojmë si dokument, jo sepse a, a ka me ndryshim ose ka me ndërhyrje. Janë dy projekte vendime më të rëndësishme se mund të kalojnë për javë. Dhe mund të rishikojmë brenda. Nëse është nevoja për të rishikojmë. 25 s'ka asnjë ndryshim. Tas. Po, jo, po them për Nuk i kena ndryshuar. 2025. Nëse kena me ndryshu, Megjithatë, apo ta diskutojmë edhe thojmë të të me Po pra ne po thonë ndryshuar. Ata ta Jo, s'kena ndryshuar si kjo. Ne po shkojmë të nxjerrim tjetër, apo gjë të tillë. Na vjen si projekt. Jo, për një janar, Po është për projekt, Që edhe Për për një projekt do të shkohet pa pa. pa. Nuk është interesi, nuk është interesi për figurë, s'ka nga mund të çfarë është inflacion dhe biznesi i qytetarëve. Unë te cikloni kam kërku vetëm me shtu 90 15 euro, vetëm atë e kam kërku. Po as në shqip tjetër s'ka, as për hapësirë publike, as për... Po them unë s'po komentoj, unë s'po komentoj fjalët e çka ka thënë prefektura. Unë po them, paketën fiskale do të ishte mirë ta kishim kaluar sot. Edhe duke qenë se ne kena projekt buxhetin, ne diskutuar projekt buxhetin, do ta kisha kaluar paketë bashkë me paketën fiskale, do të kishim shikuar paketën fiskale. Si të miratojmë sot buxhetin, se të kalojmë buxhetin sot. Dhe në janar shikojmë të shikojmë paketën fiskale. Pa ndryshime, në janar, s'ka ndryshime. Po, si ndryshime, në shikojmë si me ndryshime. Po ndryshime, s'ka Ta si ti, ta si të se bojmë, Jo, do të Shpjegimi i thjeshtë. E ju më shkruaj Miratimi i buxhetit apo pa ndryshimet e paketës fiskale. Pra do të thotë që Pa ndryshime, nuk e ka ndryshuar. Pa ndryshime. Vetëm shtu Pa ndryshime, pa paragraf se të argumentoj se do Unë mendoj që kur të jetë pa ndryshime, të vijnë projekt vendim, që është kjo, edhe thonë është pa ndryshime. Jo pa ndryshime, edhe projekt vendimi është në kompjuter aty. Fuqia Kur vjen ajo, është pa ndryshime. Mbet ndryshime. Shumë, kështu them unë, shumë mendoj unë. Nëse Buxheti është kartu pa ju të tjerë mendoni ndryshe, Jo, jo, po them edhe thash, unë e kam kërkuar dhe te Komisioni Ekonomisë, po më më të regjistrohet dhe shënohet projekti kush do të vinë, vinë pa ndryshime. Hajde mbledhë, hajde mbledhë për 5 ditë, diskutojmë pika bashkë ti kalojmë. Ne kena ndërë diçka. Po jo, Po jo. Po jo, po jo, Nëse do të përgjigjem, S'ka lidhje i herë. Me qenë se s'ka lidhje, mos për debat kur vin paketa fiskale. As i sot sa tjetër për debat. Po, po, jo, po, jo, se do ta kishë kërkuar ti, kryetari këshillit, paketën fiskale. Sjell buxhetin me miratu dhe ju sjell paketën fiskale. Ti më sjell, ti më sjell për parashikimin e të ardhurave, ti nuk e din se sa ke në paketë fiskale. Po si po e Po si e ke, si po ke. E ke, po si se kupton. Ku është? Ku është? A ke pas të Ku është? Ma Ma zë. se A ka më shumë? Ku? Si mua? Si? Si një pesë sa shkon kjo. Një shkon një ai, po s'ka hyrë ato. Por se ti sa ke para sa ke ku ke paketën? Nuk ka hyrë mua. Ku ke paketën fiskale? Sa ke planifikimin ti të mbledhë të ardhurave për vitin 2026? Po ja atje. Ku është? Ma zë, ku është? Një ka çfarë? Ta ti ka parashikuar kur ti ka parashikuar tabela. Projekt buxheti ka kaluar tri faza. Pra parashikimi i targëve ka qenë edhe te Nuk po diskutoj për të. Parë edhe e dyta edhe e treta. Pra shke tabelën e të ardhurave është e njëjtë si ka kaluar në dy herë në këshill. Nuk ka ndryshime do. S'ka ndryshim as sa shkuas në qindar në planifikim. Si ishte po buxheti pa Një këta. pas parashikimit për të ardhurën. E hedhë po ti? Buxhet janë hedhë si viti 2025. A e po Ka që ka shumë shpresë se ishte edhe një pyetje nga, për të Me makinë, sa të ka autobusi. Më mbeni. Tash, ne na ka ardhur projekt buxheti, nuk kam kam çështje me pjesën e financës, se financa i raporton vetë. Ajo që desha me kërku unë është pse ne, dhe si anëtar këshilli, nuk na sillet një relacion mbi investimet e realizuara për vitin 2025. Shohim, ku është ndërhy, ku është investu. Sepse realisht edhe këtu shohim mirëmbajtje kanaleve vajtitëse, mirëmbajtje rrugurale etj etj. Po, janë gjëra që janë të domosdoshme çdo ditë, jam dakord. Po nuk doja që të ketë mbi vendosje. Ne nuk dim as s'kena asnjë lloj informacioni. Edhe fatmirësisht edhe faqja e bashkisë nuk hedh as edhe një kur një mas investim. As Facebook. Nuk ka informacion mbi shërbimet që ofrohen. Kështu që mira është që përpara ne kishim pasur edhe një Edhe për atë e kishim drejti, mundi që me ba mbledhje, edhe një vë shenjime për çdo ndërhyrje që ka bërë në për Ne Po pra, do ta kena si informacion. Kërkoj që të përnos, për s'ka të me pjesën e buxhetit, sot. Ajo kërkon, vi do të me vi, keni ndërhyrje. Një sekond, po pra. Nëse kemi parashikuar një fond caktim për investimin 2025, çfarë investime që janë realizuar? Sepse një fond tjetër është caktuar edhe për 2026. Po, ta di që në 2026 Po, Një për shembull. Një përgjithshme, për shembull. E njëjti objekt sot mos përsërit. kanalet vaditëse. Jo, jo, prit. Njëjta. Ndoshta po na kena planifiku vitin e kaluar sa realizuar. Po është për 2026. Pra, për këtë them të realizimi. Bile na kena planifikuar edhe për shefin të rrugë, që i kena bërë se kena bërë. Shefja e buxhetit. Blerje pajisje në buxhetin e 2025 kanë qenë 1000, kurse këto janë 600. Mirëmbajtje Do të mendojmë që do të mendojmë që me bërë sa edhe eleksore dhe me rregullu me me bazë materiale. Nga 200 është 800. Mirëmbajtje godine. Cila godina është? Është pyetje po. Po. Ne diskutuam pak në Komisionin e Ekonomisë, PDA-ja 2026-2028 thash se shkarkohet edhe nga Këshilli, ka të bëjë edhe me parashikimin, pra ka të pritshëm parashikimin 2024, realizimin dhe 2027, të cilat janë shumë tabela, edhe po, edhe me janë me investimet shkurt të blerë program financiar, blerje për shumë kamion me vis, blerje Nesër nuk kena, sigurisht se na do të raportojmë të realizimin, po buxheti nuk është mbyllur. Duke qenë se buxheti nuk është mbyllur akoma, domethënë realizimi thesari nuk mbyllet mbyllet me 31, në momentin që të raportojmë për fondet e trashëguara, të thëmë realizimi, mos realizimi dhe kush trashëgohet. Kush e realizohet më emër rabitit dhe kush mundet për të trashëguar në vitin 2026. Simas simas parashikimeve si me drejtë të anëtari i këshillit se mund të jetë mirëmbajtje për shembull gjitha kanalet, gjitha njësitë, a parashiku 5152 në 2025, se sa realizimi të raportojmë te buxheti faktik 12 mujor. Gjithsesi, nëse jo të domosdoshme mbledhjen e ardhshme, listën e investimeve mund ta bëjmë të realizuar. Mirë do ishte. Japim një Se mos ta informacion bëjmë vetë, pavarësisht se sa mbyll veprimet. Thonë kjo do të trashëgohet, kjo ka mbetur pa realizuar dhe kjo realizohet. Kjo po i trashëgohet për shembull ose te Trashëgohet një në një destinacion ose me parashikimet si mund të jetë. Edhe votim? Ndryshimi, kishte që e një buxheti. Ndryshimi të ardhura, të ardhura, dhe ja zonit e buxhetit. Ndryshimi tash ose do të bëhet me dorë Do të shkërkoj diçka? Sa më tash? Kur morrim bazë materiale za. Edhe kur i kemi kushtu më shumë rëndësi edhe shërbimeve, sepse çdo ndërhyrje që bëjmë na me vu një top, me vu një dritë, me vu me boj një mur, maj, sa disa, a do bajmë me shërbime ata. Bazë materiale na vjen punë që të një, po e jënë të ka Është planifikuar 6. Për shembull, me me das që ta vjen çementa, po çementa do bëhet. Po do të futet punë. Ja, ja, kur do kur do nisë edhe për këtë. Që? Ndryshimi, ndryshimi do ta bëjmë me shërbime, Kena bazë materiale aty. Po e do të çementë. Kur do të bëjmë Kur, kur? Mbrenda janarit do të përparoj, ose që ne Deri shkurt, do javë. Deri shkurt ta pranoj. Jo, jo, do të përparoj më në atë edhe në zezë. Po i kam aty unë bazë materiale. Po, prapë. Edhe votim? Kush është dakord? Pesë, kanë? Një më vota pro, miratohet. Për ju suksese për dorë. Edhe ju falenderoj shumë. Ka të mirë asë një Ju uroj festa të mara e të bardha. Viti 2026 që sa të na presë me me surpriza të mira për bashkinë qytetarët përgjithësi. Unë thjesht nuk e di po ditën e hënë edhe kush mirë edhe kush ka vështirë. Ne bajmë pritjen e presidentit të Republikës në Bashkinë e Kukësit. Është edhe është edhe panairi Kuka në fest. Kur është kjo? Ditën e hënë. Kështu që ne mendoj që pjesëmarrja në shesh, pjesëmarrja në shesh, po dhe është ditë edhe për ne që ne i bëjmë pritje ashtu siç e meriton institucioni i presidentit. Kjo është ajo që thash. Tjetër. Pjesa tjetër, ne organizojmë edhe më rrugë. Nëse deri tash e ditë edhe ju si shqiptarë, ju ditë mirë pritëm, edhe do të kemi shumë ngarkesë. Atëherë, duke ju duke ju falenderuar për pjesëmarrjen dhe mbështetjen që kena marrë nga ju me kritikat, ju uroj një vit sa më të mirë. Dhe gëzuar festat dhe drejt një rrës. Faleminderit. nderuar kryetar, se ju.